Dit ose javë, po me muj, gjendje kume, e sot e kam këtë prezent. Lëndë për qofë. Elhamdulillah që kemi këto. Kur falë ke e ligjeroj ke aqë bukur, mu më kujtoj ke vetja lutje që i këmë bo bashkë me ju, me pleqë. E me të ri, me këtë gjematli, dhe ata që s'falen, dhe ata kanë thonë amin, se ndëgjohet me alta për landë. Pra ndaj, duke hinë gjami, e ko marrë një mesaj për një Omer dë vogël 4 vjeqar, i cilë o gjendje kume. E kërkun për neve bashkë me juve me u lutëk Allahu, si kur se vëllohu në Faruk që kemi pas gjendje kume 3 mujtë ditë, të lutëm edhe tash. O Allah shëro, o Allah letëso, o Allah ata familjarë, babë e nonë gëzaj, me shërimin e ati Omeri dë vogël 4 vjeqë i cilë o gjendje kume e duke luftu për jetë. O Allah rahmeti ëtë, inneke ente shafi, Allahume shfihu shifan agjilen, dune agjilin, shifan la ju gadiru minhu së kama. O Allah shëro, e letëso, e ndihmo. Qështja të retë, që dëshiroj të thamë para jush, ju e dini që na kemi zakon gjamis tonë, edhe këtë zakon zdojna me prish, se gjithë në gjumon e 52 të qesën postoqin për shpenzimet gjamis. Pra ndaj, e lusë Allah në zëgjel të ju shpërblej, gjithë se se, deri sa jënë pushimet e vlaznive tonë mërgjimtar, unë du t'ju thamë edhe një gja, për cilin kur na nuk duhet i harrojmë ata vlezër dhe ato motra, që të presin në për kolona, në për kufi të Serboslavis, e të keq trajtun, e keq të pritun, mirë po ideali e adhëtarizmit, dashuria fetare për hirtë zotit, për të po babë në Kosovë, për të po vla e motrë në Kosovë, nuk i pengon radhët e tyne të gjata, e pritit e tyne të gjata, ndash juve me ja u besu vlëzërve tanë që vinë prej mërgate me vizitu Kosovën edhe familjarët e tyre në Kosovë, shkovesh deri në Prishtinë edhe rrit 2 orë në përkollon, e pastaj mbyll i sytë edhe paramendu vetën të tjesh në ato kolonat e gjata, e këtu e shem madhështin e djemve dhe vajzave edhe njerëzve tanë mërgjimtarë që në të flakt për shqiptari e për islami, e për dashuri dhe për respekt. Trajtoni me rahmet njerëzit. Trajtoni. Nuk ka kush që nuk e din që nuk ka nevoj me festu vitin e ri. Ska, jam i bindun. Nuk ka. Tanë e din. Mirë po trajtoni. Edhe ata që e festojnë, edhe ata që se festojnë, trajtoni me rahmet. Këti në rëptë Allahot. Allahot e din për të se cilin prej neve, qka dhe qysh. Allahot e din ku e fitujmë. Allahot e din edhe ku e hupëm. Mirë po kisha pas gjef. Tonë të fitujmë se aj për në apret. Aj për në apret. E përderisa për në apret, edhe na ti demonstrujmë Allahot vej pra tona, mënyrë që Allahot në falë e të na mundësën. Ti këthejmi ati në rrugën e ti. Inë alhamdulillah, në ahmaduhu, në nëstainuhu, në nëstaghfiruhu, në natubu ilej, në na'udhu billahi min shururi anfusina, wa min sejjiati a'malina, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فلندريمي ذلاف دريمي إتقن بتم الله عز وجل
atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbështetje tek Allahu nga të këqijat e shpirtit dhe veprave tona të liga. Atë që udhëzon Allahu, s'ka kur që udhëzon. Dhe ai që është i humbur, s'ka kur që udhëzon përveç ti. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk meriton të adhurohet me merit askush tjetër përveç Allahut Azza wa Xhel. Dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salatu wasalam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër besimtar, fillimisht më lejoni që këtë hutbë të sotit filloj me një mirënjohje dhe falënderim ndaj imamit ton të vjetër dhe të zellshëm, hoxhës ton të njohur në nivel lokal dhe atë qendror, imamin Fatmir Efendi Latifi, për mundësinë e dhënë në këtë hutbë që t'ju drejtohem juve të ndershëm besimtar. Nuk ka dyshim se besimtari duhet të përgatitet për takimin me Zotin e tij. E përderi sa dëshiron të takoj të dashurin e tij, sigurisht se duhet ta përmirësoj cilësinë e cilësitetin e ibadeteve dhe adhurimeve të tij. Në mënyrë që çdo adhurim që e bën, duhet ta kuptoj se shënohet në regjistrin e veprave të mira, sepse tek Zoti i madhruar nuk humb asnjë vepër, pavarësisht sa është e madhe apo e vogël. Allahu xhalla wa ala në regjistrin e veprave të tua do ta shënoj dhe do ta regjistroj që nesër në ditën e gjykimit do të jesh prej atyre që do e lexosh vetë librin tënd. Thot Allahu në Kur'an: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Pavarësisht çfarë vepre të vogël që e bëni, do e regjistron Zoti xhalla wa ala. Po, një ashtu edhe çdo vepër të madhe të cilën mendoni se po e bëni, edhe ajo do të regjistrohet. E kur e dim besimtari se çdo vepër tonë, në vetmin tonë, në publikun tonë, e tregojmë dhe e bëjmë, do të adim se të jemi të kujdesshëm, sepse do të jetë nesër te përbon për ato vepra dhe punime që të cilat i bëjmë. Allahu xhalla wa ala në shumë ajete të Kur'anit ju drejtohet besimtarve të qeltërt, besimtarve të mirë, besimtarve të sinqert, dhe ju drejtohet në këtë mënyrë: "Ja e juha lëdhina amenu të tëkullah, wal të ndhur nëfsum ma kaddamet li gad." O ju të cilit keni besuar, o ju të cilit keni iman, shikani se qfar po veprani, shikani se qfar vepra shpo bëni. Edhe përderi sa kjo thirrje Zotit na bën neve një sinjal dhe vërejtje që çdo vepër që e bën dhe ekspozon sot, nesër do të del para Zotit xhalla wa ala, dhe nesër nuk ke asnjë mundësi që të ndërmjetësosh apo të rezistosh para Allahut Azza wa Xhel. Sepse besimtari jeton në këtë jetë me veprat e mira. E këto veprat e mira nga njëherë fillon edhe të filloj të zbehet dhe të dobësohet besimi i besimtarit. E kjo është shumë e natyrshme, sepse momentin që e ujit zemrën tone me iman, me veprat mira, me afrim të Allahu Azza wa Xhel, sigurisht se ky iman do të shtohet dhe në zemrën tone do të shihen veprat e mira të cilat i vepron. Sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam e kanë pasur këtë preokupim, e kanë pasur këtë dert, e kanë pasur këtë gale që imani dhe besimi i tyre nga njëherë po zbehet dhe po dobësohet. Shikoni dhe ndëgjoni me vëmendje. E transmeton Hamdhali radhiyallahu anhu. Thot një ditë prej ditëve,
ishte duke ecur rrugës dhe e takova Ebu Bekrin dhe më pyeti si je o Ebu Bekr. Ebu Bekri ju përgjigj elhamdulillah për Zotin. E pyeta antët Ebu Bekri këtë personin, po ti o njeri, o handhale, qysh je? Po thot, handhalje ka bo hipokrizi, handhalje ka bo munafiklëk, handhalje ka bo syfatësi. Runa Zot, Ebu Bekri ishte i përgëzum gjennet, i përgëzum prej anës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kur e ndëgjoj këtë shprehje dhe këtë fjalë, u friksua shumë dhe momenti që ndëgjoj i tha, pse po thu kështu? Pse po ankohesh kështu? Po i thet, wallahi, kur po jena te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aq kjarë po na kallëzon për xhenetin, e aq kjarë po na kallëzon për xhehenamin, sikur me pa me sytë tonë. Kur po shkojna tek familje tona, tek pasuria jonë, te evlat tonë, po harrojna të tërën. Ebu Bekri, një person dhe burë urtak, me gjithë përgëzimin që kish prej anës e Zotit xhallahu ala, nuk e kishte mundësin dhe kompetencën me i tregu a është munafik apo është dyftysh e ngjashme me to. Por se prej frikës që kishte që mos po hynë të gjërave që nuk i takon, e mori për dore edhe shkun të mësusi njerëzimit, shkun të i dashur i zemrave tona të Muhamedi a.s. Pasi që i tregojnë gjarjen edhe po i thojnë o i dërgumi Zotit, handhalje ka bërë hipokrizi, po i thët i dërguri Zotit, pse të ka shty kështu? Po i të regon të njëtën që i tha dhe Ebu Bekrit, vëllohu i dërgumi Zotit, qaq kjarë përna kalëzën gjenetin, edhe aq kjarë përna kalëzën gjehenemin, si kur me po me sytë ton. Po kur përshkojmë të këfamilja, të këpasurija, të evlad, krejt për harrojna. Oshte njëta gjë e cila ndodhë edhe me neve besimtarve. Momentin që e për cilim një gjenazë, momentit që ndëgjojmë një ligjërat, zemra friksohet, zemra fillon të pasrohet, për momentit që dalim dhe përzihemi me këtë botë të përkashme, fillon edhe zemra të rëshas, po edhe veprat e mira të zvoglohon. Po i thëtë pejgamberi alejhi salatu wassalam, pasha atë ndorën e cilit është shpirti jemë. E kjo ishte edhe lutja apo edhe betimi që mas shpeshti i dërguri Allahut alejhi salatu wassalam u betante në Allahun xhallahu ala, sepse shpirtat ton janë dorën e Zotit xhallahu ala. Asë njëri prej neve nuk e kemi asë një kompetencë të thejemi dikujna jenë gjennet apo në gjehnem apo u pshel dira për ty e kështu më radhë. Gjitha këto janë gjëra të cilat Allahun ditën e kiametit doja të jep robit vetë. Në rast se ka bo vepra të mira, lomi aj për veti. Qovë se ka bërë të këshia, Allah është falës dhe mëshirusi i madhë. Mirë po, kja mbyllim dherën dikuj, asëse. Sepse Zoti xhallahu ala e kalon një derë e cila nuk do të mbyllet asë njëherë derë në momentin që bëhet kataklizma. E po thët i dërguri Allahot pasha atë ndonë në cilit o shpirti im, si kur të kështë qenë gjdo herë, qashtu, që që një kanë me gjdis, edhe jashtë tina, dhe do të zbrit një me laqet, prej qjeli dhe do të ju përshëndecin dorë me dorë. Qëfar respekt edhe nderi për atë besimtar i cile pastron zemrën e tina, e pastron gjuhën e tina, e pastron jetën e tina, e pastron punët e tina që në momentin që ky vetë po ikë shpejt, edhe në momentin që i bën analizat e veta, edhe shese a ka qenë vit i progresit, a ka qenë vit i reflektimit, a ka qenë vit i matjes së punëve të ti, a i ka matë mira, veprat e mira për të këshia, a i ka shiku se është ma mirë këtë vit, edhe me shtu
intensitetin që vitin e arshëm, në rasin e jep Zoti, shëndetin dhe jetin, me punu dhe ma mirë. Sepse, momentin që i bën këto llogari, dije se në zemrën tone, edhe në brendësinë tone, e ke zemrën e shëndosh. Në momentin që fillon, edhe nuk e ke dertë, shkoj një vit, e dy vit, e dhjetë vite, edhe ti jene të njëjtën pozicion, duke mos të shtu imani, duke mos të shtu mu bosh shembull për të mirë, dije se janë defekte shumë serioze dhe në zemrën tone ka nevojë që të ujitet me burimin e Kur'anit dhe sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për andaj edhe Omer radhiyallahu anhu kishte një porosi. E ajo porosi ishte para se të binte me ra me flajt, ju thonte familjarëve të vet dhe shokëve të vet. Edhe ka mbetur shprehje e cila është regjistruar në librat islame. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Llogaritni veprat e juaja para se të llogaritën nesër ditën e Kiametit. Në rast se neve një punë të cilën e kemi, edhe i bëjmë llogarit tona apo na del as po na del. Edhe është shumë e shkurtë kjo botë. Po llogaritë bota për hershme, për gjithmonshme. A duhet bëhet të neve faktor që të shikojmë llogaritë tona, a janë afatgjata apo jo? E kur jam pyet shokët e pejgamberit alayhi salatu sallam, edhe ju është përmend ahireti, shumica e tyre kanë thonë, rruga është e gjatë, por furnizimi është i pakt. Prandaj edhe neve ta shikojmë, edhe ti analizojmë, dhe ti llogarisim punët e mira, veprat e mira, në mënyrë që të ashtojmë edhe të jemi ti marrë me seriozitetin më të madhë mënyrë që të dalëm faqe barë të anë Allah të zëgjel. Po një ashtu, edhe në rrasë se veprojmë veprat këshia, edhe bojmë veprat të liga, Zotë i Gjele Gjelalu, donë për i robit ti që ta posë në zemrën tina të kërkoj falje dhe i sikfar për janës Allah. E një besimtari cili e ka këtë preokupim, nuk e len që gjua e ti të kaloj pa kërku falje për janës Allahot Azogjel. Allah është falës dhe mëshiru si madhë, po të njëjtën kohë është edhe ndëshkua si madhë. E besimtari, kur e din se e bën një gabim, e bën një gjuna, e kush prej krijesave nuk bën gabime dhe gjunahe. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wasalam, ashtu si që transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kullu ibni adem e khattaun wa khairul khattain et tawabun, çdo biri ademit është gabimtar, çdo njeri është gjunaçar, po më i miri prej tyne është ai cili pendohet. Prandaj edhe neve se besimtar do ta marrim këtë ligjërat dhe këtë mësim dhe këto fjalë me seriozitetin më të madh, që të bëjmë reflektime serioze, ta ndryshojmë veten tonë, ta ndryshojmë familjen tonë, të edukojmë fëmijët tonë, mënyrë që të rriten dhe të edukohen në frymën e shëndosh islame dhe kombëtare. E gjithë kjo, fal asaj që na ka mësuar Zoti Xhelle Xhelalu, që në porosi e tina është, ja ju e ledhina amenu, ku anfusekum vë ehlikum nara, o ju të cilët keni besuar, ruani vetën dhe familjen e juaj prej zjarrit e xhehenemit. Allah na mundsoft që të pendohemi para se të na vi e gjeli, të bëhemi prej atyre besimtarve që të jemi të kujdesshëm në namazet tona, të bëhemi prej atyre besimtarve që njerëzit mos kërkojnë drejta dhe hak prej neve, po të bëhemi besimtar të mirë, të vyër, edhe gjithashtu të sinqert me njëri tjetrin. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, falendërimi të kanë Allahu të zëvgjel, salavatet dhe selamet tona, ja dedikojmë krijesës më të mirë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim se besimtari momentin e meditimit të librit të Zotit, Kurani Kerimit, i gjejmë shumë ajete të cilat na ftojnë dhe thrasin për meditim dhe logjikim.
ndëgjoni këtë fjalë të Zotit, ku Allahu xhelle xhelalu thot kështu: "Fa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun lil khairat, wa minhum sabiqun bil khairat." Po thot Zoti xhelle xhelalu, ka prej juve, prej njerëzve, të cilët janë i bojnë padrejtësi vetvetes vet. E padrejtësia është për kuptim dhe për qëllim i ban gjinohë Zoti xhelle xhelalu. E ka prej tyne që janë mesatar, i kryjnë urnat e Zotit, i kryjnë përveç urnave të Zotit mundohen mi kry edhe disa obligime vullnetare për të cilat shpërblehet e Zotit. Dhe në fund po thot u amin hum sabikun bil khairat, edhe disa prej tyne i para prejnë veprave të mira. Ende pa e folni diçka, thot unë ma për sipër. Ende pa ta kry fjalën njeriu i cili e ka një dert, e ka një hall, thot zgjidhja është tone, me lejen e Zotit do e kry. E momentit që kemi kësi lloj elementesh të njerëzit, edhe Zoti po i përmend që momenti që bën gabime dhe gjunohe, o robi Allahut, dije se Allahu të fal. Mirë po kuptoje se këtë gjuna që pja bën nuk e meriton Zoti xhelle xhelalu. Këtë gjuna të cilën po e vepran nuk është Allah i kënaqur. Neve për çdo vjet flasim, edhe po shohim familjet tona, shoqërinë tonë, fëmijët tonë, të cilët i bojnë disa shpenzime të cilat një nuk janë as pak, as mendore, as logike, as një kuptim. Mirë po, momentit që dëshiron të flasësh apo të drejtohesh, mundohum i zgjedh fjalët dhe sjellin më të mirë në mënyrë që ta kuptojnë. Sepse njerëzit nuk dinë, e momentit që nuk dinë, ti dosh ti këshillosh me fjalët më të mira. E Zoti xhelle xhelalu po i thëtë të dërguarit të tina, si kur të ishe ish ashpër, do largoheshin prej teje. E djetarët islam po thojnë momentit që ki argumentet të kjarta, e ki orotarin shumë të qartë, dhe artikulimin shumë të kjartë, për sëri sjela është e mirë. Për sëri sjela është ajo vedimtare. Pra ndaj, të kjemi të kujdes shumë, që momentit që një vepër të keqe shohum, të mundohem me sjellje dhe fjalë të mira. Sepse atë që e bën me fjalë të mirë nuk mundesh ta irritosh me fjalë të këqija. Sepse njerëzit kanë nevojë të sillesh me sjelljen më të mirë që na ka mësuar Zoti dhe i dërguari i Tij. Pastaj kur Zoti xhelle xhelalu po i cilëson këto tre lloje të njerëzve, po don me na tregu momentet që një njeri bën gabime dhe gjunohe, mos ta hub shpresën prej Zotit xhelle xhelalu. E momentin që nuk e hub shpresën prej anës Allahut, dije se ai njeri nesër ditën e kiametit Allahu do e fal. Thot Allahu në Kur'an: "Ya ayyuhal ladhina kul ya ibadi alladhina amanu. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim." La taqnatu min rahmatillah. Thuaj o Muhammed robërve të mi, të cilët i kanë te i kalu limitet me gabime dhe gjunahe. Çka më i thon o Zot? La taqnatu min rahmatillah. Mos e hopni shpresën prej anës Allahut. Mos e hopni shpresën prej Zotit. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, komentatori më i njohur i Kuranit, po thotë kështu: "Ajeti më shpresëdhënës në Kuran është ky ajet, cilin e lexova." E kjo mundësi ka që mirë që Zoti po na tregon që mos ta hupim shpresën për shkak gabimeve dhe gjunaheve që i bëjmë, po edhe në njëjtën kohë po na tregon mos na hyjmë vetja në çep në rast se bëjmë vepra të mira. Pra, një mesatare më është më e mira dhe më stabile mënyrë që ta pranojmë dhe të punojmë drejt Zotit xhelle xhelalu. E lutim Zotin xhelle xhelalu që të na thejnë fejnë e tina ashtu si që është mësë mirë. Të na bedisoj që të arruajmë fejnë e Zotit, të arruajmë këtë vend tonin dhe të jemi pishtar në dryqus që ardhmeris ton dhe të rrimve ton të alëm këtë amanet të cilën e bartëm generat pas generate. Allah ishë përlej për durimin e Zotin a mësoft që të takomi për hajra dhe për të mira. E kullu qabë dhe li hadha u astagfirullah li velikum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.